sepse unë i di që shqiptarët janë të ndarë në majtas dhe djathas dhe kurse si nuk e çojnë votën e tyre dëm në partitë e vogla sepse sistemi nuk i lejon partitë e vogla të nxjerrin mandat. Ndërsa për sa i përket debatit që kanë pasur me zotin Ali Behaj, ka qenë një debat unë mendoj konstruktiv i cili unë e kam pasur lidhur jo me Enkeleta Ali Behaj si individ dhe përgjithsisht politikisht. Pra unë kam me burimet tona informative gazetareske thuhet që zoti Ali Behaj financohet nga dy biznesmen të majt. Dhe unë këtë e kam thënë publikisht, si pas informacionit që kisha unë. Pra edhe deputet, pikrisht. Pra kësh informacionit që kam thënë, dhe unë e kam thënë publikisht, si gazetar që zotria, pra është një lajmë cili bubron. Edhe Enkeleta Ali Behaj në një dalje, në një televizion tjetër, u kundër përgjigjë me argumentet e vetë, ka qenë korrekt në daljen e ti, dhe unë kam bërë një shkrim, jam kundër përgjigjë me një përgjigje detyruar zotit Ali Behaj, sepse duhet të jap edhe opinionin tim. Dhe kam thënë që zoti Ali Behaj, neve kemi punuar 10 vjet bashkë në qarkun e Fierit, dhe zoti Ali Behaj, i cili mban atë kartën e parimorit dhe kartën e moralit, për mua kjo kartë i bie sepse ka qenë Enkeleta Ali Behaj, i cili ka përjashtuar nga lushnja Muslim Urrizin, i cili pranoi mandatin në vitin 2019, duke quajtur tradhtar, duke quajtur njëri të konsumuar. Ky Enkeleta Ali Behaj, i cili bën parimorin, ndori kundër Sali Berishës, shkoi tek Lulzim Basha. Me Lulzim Bashën pati hapësirën e dur që të drejtonte partinë për një vit e ca, nuk ja doli dot, duket se i pëlqeu karrika kryetari dhe mendoi që të bënte ai siglën e vet dhe aty te Lulzim Basha i mësoi huqjet e këqija të politikës. Dhe huqjet e këqija të politikës ishin që karrika kryetari të jep mundësinë të bësh pazar personal, përfitim ekonomik dhe ti mund ngjel në fund fare në fund të ditës ti mund të bësh në lek. Duke kuptuar këtë lloj hileje, këtë lloj që ta jepte karrika kryetarit, Enkeleta Ali Behaj mendoi që është më mirë të jetë kryetari një partie të vogël sesa të jetë numri 2 një partie përsëri të vogël.